Po dhe ma herët se kanë shku në bazë shoqnisë, shembull unë shkollën fillore në Lenagjik, gjithë krejt shku në Sami Frashër, edhe dizajnin e dësha. Tashti shkolla Shtjefën Gjeçovi që për mu, ndoshta unë e sot thëmë, shyqyr more Zot, e ku marrë këtë profesion se nuk di qa kisha bo. Është e vërtet që mundesh me kry drejtime ndryshme, me pri deri sa do fati me hi një punë të shtetit sot për mu punësu. Po, që 8 vite që punoj vetë, dhe me thonë, thomë shyqyr e kom këtë punë, Është shumë edhe mirë. punoj vetë, Edhe e ku punoj me marrë dashni. zanat, e punoj me dashni, është punë atraktive, edhe krejti kisha sugjeru që sa do a din mundohesh ndoshta me hi një punë shtetit ose diçka, zanati, unë për menimin E bo tem, tek si do koha të punëve të qoftë, shtetit, është. As rrugë s'ka as. Po, Jo, rruga, di ka, ndoshta. di kanë mundësit për kredita, Në punë shtetit, tha. me hi Është punë pak ma ndryshe, shtetit, po. izolohesh, me Është një lloj qatë- sigurie. Pa i me që- pas Po, është një lloj E, sigurie e, që e Me pas merr. jetu për shembull 95-ën, 96-ën, po i shkon këgjaj farë suksesi Jo, në një jo, punë shtetit. bile po- atëherë ka qenë ma katastrofë. Sot për shembull, Tash një siguri shembull për në marr, mujt. në të kalum po du me thonë. Sot e ki për shembull këto tregun privat, kompani.